8 dhjetori është dita kombëtare e rinisë. Në këtë datë, një grup studentësh e pedagogësh të Universiteteve të Tiranës, banorë të qytetit Studenti, u bën iniciator të një lëvizjeje paqësore që solli në vendin tonë pluralizmin, rënjen e komunizmit dhe lindjen e demokracisë. Protestat e nisura nga të rinj 3 ditë më parë kanë rizgjuar dhjetorin duke ia rikthyer studentëve. 8 dhjetori, me sa më kujtohet mua, bëhet fjalë për lëvizjen studentore që i dha fillimin në demokracisë në Shqipëri. Mendoj që ishte lëvizja e dur në kohën e dur, që na çrrënjosi nga një diktaturë shumë ashpër siç ka qenë diktatura komuniste, dhe na dha lirinë e mendimit, shprehjes, fjalës dhe lëvizjes lirë. Mendojmë që po me njëta themele të shkojmë edhe sot, edhe po me njëta ide të shkojmë edhe sot në Tiranë, që të kërkojmë drejtat tona si një bashkim studentor. Jo si parti politike, absolutisht jo, vetëm si një bashkim studentor. Mendojmë që ka arë momenti që duhet kërkojmë realisht të drejta tona ashtu si duhet dhe ashtu si qenë. Atër datën 8 dhjetorë si gjithë të rinjtë ne e manifestojmë, le të themi, si dita e rinisë këtu në Shqipëri, dhe normalisht na vinë në mendime gjithë ato, le të themi, manifestime që janë bërë vite më përpara. Ne sot në fakt një grup studentësh të UAMD-s po nisemi drejt Tiranës për të bashkangjitur edhe protestuesve që janë atje. Jo më kot, por në ditën tonë, le të themi, në ditën e rinisë për treguar zërin e fuqishëm që është përcjell gjatë këtyre ditëve të fundit në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë. E duam Shqipërinë si gjithë Europa, ishte shpreha kyçe 8 dhjetorit kur të rinjtë kërkuan ngritjen e sistemit të vlerave perëndimore dhe të shtetit së drejtës, integrimin në Europë dhe garantimin e pluralizmit politik. 28 vite më pas, ata po protestojnë përsëri. Zë i kësaj lëvizjeje janë edhe studentët e UAMD-s. Në emër të së ardhmes që duan ta rindërtojnë me një vizion të ri. Ndaj, shprehen optimizëm dhe besim plot në këtë rrugtim të nisur. Ne dim që doja dalim me këtë protest, sepse zëri i studentëve është dëgjuar jashtë masë shumë, ndoshta edhe në rang ndërkombëtar, sepse kam lexuar dhe artikuj të ndryshëm që janë botuar në media të huaja. Kështu që absolutisht do arrije diçka. Me çfarë kam parë dhe me çfarë na kanë njoftuar ne, jam shumë optimist dhe besoj se të drejtat tona do dalin pas së zgjon. 8 dhjetori i vitit 90 është ngulitur në kujtesën e qytetarëve si dita e shpresës. Për këtë arsye, protesta e studentëve nuk mund ta anashkalohet. Në sytë e qytetarëve dursak, kjo lëvizje shihet si një ditë historike. 8 dhjetor është dita e protestave studentëve. Sollën demokracinë në Shqipëri. Po, akoma s'ka ardhur në fjalë, presim. Ju jeni pro apo kundër protestës së studentëve? Pro. Çdo proteste, pro. Asaj të dhjetorit 90, ndikon përshkrimin tuaj? I ngjantën, ka ndjeshme i po. Tje për shkëndës në ti bashkohën komplet së mjëve tonë. Orë ditë historike. Orë ditë historike. Edhe qëtë e lefdru shao për jetë këtë ditë, mësë harot kur. Me këto protesta, studentët i dhanë edhe njëherë mësim klasës politike shqiptare se pa vizion nuk mund të ndërtohet e nesërmja. Qëllimi paka shumë do jetë njëtë. Jo me ike në studentëve nga Shqipëria si që ikën në 1990, por me ndërtimin në një tartë për studentët këtu në vëndin tonë. 8 dhjetori vitit 1990 është një datë historike. Dashur pa dashur, zëdhënësit e së ardhmes zgjodhën përsëri këtë muaj për të tjetërsuar një realitet me të cilin vetëm uragani studentor mund të përballet, duke i dhënë krah ëndrave të fjetura për një kohë të gjatë.